SBA ka ndihmuar që të kuptojmë se çka janë organizatat jo qeveritare, çka është shoqëria civile. Sve prethodne izbore koje smo tada sprovodili u stvari i svo znanje koje sam stekao taj svoj put, odnosno karijeru do tog momenta, smo u stvari stavili u funkciju izgradnje potpuno nove institucije. The OSCE mission in Kosovo has had a key role in the post-conflict establishment of democratic institutions, rule of law and inclusive multi-ethnic society in Kosovo. We have helped to lay the foundations for legitimate, efficient and democratic institutions through the administration of elections, the training of more than 7,500 police officers and support for the establishment of the Assembly of Kosovo. An individual can make a difference, but a team can make a miracle. And OSCE has been blessed with a miracle team for the last 20 years. And Ambassador, you're very fortunate to have inherited that miracle team, and I'm sure you'll do greater things with it. Të dashur miq, unë kam nderin dhe knajsin që ndohën këtu me rastin e 20 vjetorit të OSCE-s, të kësaj organizate cila ka kontribuar shumë për të drejtët e njeriut, për demokratizimin e institucioneve, për sundimin e ligjit, për nevojat e komuniteteve, për bashkëpunim midis të gjithëve dhe për sigurinë e të gjithëve. Faleminderit që na ndihmuat të kuptojmë dhe të vlerësojmë vlerat më të larta, qofshin ato në fushën e drejtave të njerëzit, të multikulturalizmit dhe po ashtu mbrojtjes së tyre. Dhe në të njëjtën kohë është e pamundur mos ta përmend rolin që OSCE-ja ka luajtur për fuqizimin e grave në Kosovë dhe për përfaqësimin e tyre sa më të madh në institucionet tona. Misioni i OSCE-s, njëherë pas luftës, e ka ndihmu Kosovën në rrugtimin e vet në themelimin e institucioneve demokratike dhe rrjedhimisht në shtetërimin e vendit tonë. Ladies and gentlemen, our great advantage as a mission over these 20 years is our extensive field presence. Our mission members are present in all of Kosovo's 38 municipalities, cooperating on a daily basis with local institutions, local communities and religious leaders, as well as with civil society. This is how we as a mission learn about the achievements and concerns of people from all walks of life. Often we are asked to assist or to advocate for solutions to daily needs from individuals and institutions alike. And we respond positively.